Partia Demokratike zyrtarizon marrëveshjen qeverisëse me Partinë Drejtësi dhe Unitet. Lajmi konfirmohet pas emërimeve që PDU ka bërë në dy institucione, si ai Inspektoriati të Lartë të Ndërtimit dhe në Drejtorinë e Përgjithshme të Shërbimit të Transportit Rrugor në Ministrinë e Transporteve. Në këtë mënyrë është larguar prej postit Gjergj Bojaxhi dhe në krye të Inspektoriatit të Ndërtimeve është vendosur Erjon Softa, emër i dhënë prej Partisë Drejtësi dhe Unitet. Po ashtu bëhet me dije se një tjetër përfaqësuesi i kësaj force politike do të vendoset në krye të shërbimit të transportit rrugor në Ministrinë e Transporteve, post që aktualisht mbahet nga Kreshnik Bozho, por ende nuk është bërë i ditur emri që do ta zëvendësoj. Kishte kohë që flitej për një bashkëpunim midis kësaj partie dhe partisë në pushtet, dhe me sa duket këto emërime janë konkretizimet e para të këtij bashkëpunimi. Kryesore në këtë marrëveshje mendohet që të jetë zgjidhja e plotë e çështjes Çame, por edhe mjaft pika të tjera të cilat PDU-ja i cilëson si çështje kombëtare. Ky bashkëpunim do të shtrihet edhe për zgjedhjet lokale të 8 majit. Kështu disa bashki e komuna do të jenë në siglën e PDU-s, ndërsa nga ana tjetër e gjithë struktura e kësaj partie do të mbështesë kandidatët e PDU-s.